Ta një që vran Mehmet Shehut dhe kishte bindje që Mehmet Shehut e vran. Ta një po kuptoj tha që unë kam luftuar kontë. Unë dhe kam vrarë, doktor. O kam vrarë qenë kufi, kufitarë tamë. Kam vrarë dhe sekretarë një, kam vrarë dhe kryetarë këshilli. Kam vrarë për të kryuar bindjen të pala kundështare që unë jam i tyre. Po kam vrarë në për ideal partizë dhe të shokut e mërëtën. Jo se me të vërtet ishte kriminelëtë. Vetëm për bindjet që kisha unë. Po kur shikoj, mërë doktor, kur shikoj që nga lopët që pasha të në dokumentar para 2 javës. Një nga lopët e mija që kisha unë kur velesh, ishin sa 2 nga ato lopët që kishin ata të kooperativës në në Durrës. Si përfunduam në shuthë? Që është kjo, për çfarë luftuam? Dhe kur mendoj sa kemi vrarë dhe pse kemi vrarë, të betohem të sot e kësaj dite nuk më se gjuhim për një dy vrasje që kam bërësh. Se më rezultojnë që kemi bërë gabime shumë, shumë të mëdha. Por ama gjithë një në emër të në ideal të partijës dhe shokut e mërë. Po ta shi partia dhe shok, partia për mua ishte me me që o rasti konkret. Ta shi dhe ky pas ka qenë, këtë do besoj unë, do besoj këta që thonë që a i ka qenë agent, ata, apo të besoj të kundër të. Se po e besoj ato miku, po është gjithë gjithë. Shu që këtë pune ka marrë lumi, dhe nuk di si do përfundojnë. A ishte i zgënjur me qëndrimin që mbajt ndaj familjes, gruan e kanë vrarë diku në internim? Je i saktë, je fare i saktë. Këtë histori ma të regoj pikrisht atë ditë, kur tha luftuam të për një jetë më të mirë, për gjithë shqiptarët, po edhe për mua. Kur i ka unë me mision, tha që vajta në Greqicë. Familjen time e internuan në Lushnjë. Po më dhanë fjallën që do e trajtonin mirët. Mora vesh, duke punuar në kanal, gruan time e ka goditur me kontakt pushkës saj policit. Polici që kishin caktuar. Po ishte në sytë të djalit kjo skenë. Duke më marrë që avjotën gruan, po dhe djalin, i cili su bë më njeri normal. Ajo vdiq? Ajo vdiq në moment aty, po këtë skenë e pa djalin. Dhe djalit ju bë fiksim, po të shikon dhe policë, ju bë fiksim për të zënë, për të vrarë, për të me çfarë ndolloj mjeti që kishte. Dhe efektivisht djali e kaloi po thuaj se vite të tëra, edhe aty kur isha unë, do më të ndenë në 81-in, ishte në burg. Djali në burg, tha për këtë punë, po dhe unë në burg të ku jam të. E ke paro borin, tha murin, si është me tela me gjemë, në burg jam dhe unë, po për që luftovë unë, tha. Familja miku, jeta ime miku. Pra, në analizë të fundit, Asim Aligo më rezultoi një kamikaz Miran pa nivel, viktim e diktaturës komuniste të asaj kohë. Por nuk bëhet fjalë për, si thua, thjesht kriminal për përfitime personale. Jo. Ishte plar trut propaganda që ajo e fuqishme sa ishte gati të vriste këtë dobë, si shmë thabë, një afton të mjëmë të urdër me Metsheho. I konsiderate njerëzit objekte, jo subjekte.